Monumenti i heroit tonë kombëtar, Gjergj Kastriot Skënderbeu, do të vendoset në sheshin kryesor të Prishtinës. Ky monument është kopja origjinalit të Kujës të skulptorit Janaq Paço. Monumenti Skënderbeut mbi kalë do të niset sot për në Prishtinë dhe gjatë gjithë rrugës do të shoqërohet nga forcat e ushtrisë. Jo pa qëllim, realizuesit e kësaj vepre kanë menduar që heroi ynë kombëtar të vështrojë nga Veriu, ku gjeografikisht ndodhet Serbia. Ashtu se dhe monumenti Skënderbeut në Kruj, i cili vështron nga kalaja e Petrelës në një pozicion mbrojtës, andej nga sulmoni në Osmanlind. Përfaqësuesi i Kosovës në Tiranë, Kadri Balaj, e vlerëson shumë punën e artistëve dhe mendon se ardhja e Skënderbeut në Prishtinë është ringjallje. Është një vepër shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme, sidomos për Kosovën, pasi të dihet se ka qenë një dëshirë, një ëndër shekullore që Skënderbeut të vendoset edhe në Prishtinë, në qendrën e Kosovës. Dhe unë mendoj se me bartjen e monumentit të Skënderbeut në Prishtinë pasurohet edhe më shumë festa e flamurit, dita e pavarësisë së Shqipërisë, dhe është ky vit i mbarë, një vit i frytshëm, për arsye se kemi kaluar edhe zgjedhjet e 17 nëntorit që kanë dalë shumë të suksesshme dhe do të pasuroj festën e flamurit dhe të pavarësis sjelja monumentit në Prishtinë. Monumenti, i gjithi në bronzë, është realizuar nga një zinuka, është 5.3 metra i lartë dhe peshon 6 tonë. Për realizimin e kësaj vepre, kanë punuar gjatë 7 muajve 8 artistë shqiptarë. Në fund të punës së tyre, ata kanë falenderuar akademikun nga Kosova, Mark Krasniqi, kryetarin e kuvendit në Amik Dokle dhe ministrin e mbrojtjes Pandeli Majko.